Si e keni situatën? Situata po thuaj se lumi po largohet. Po ikën për në shtrati. Pastaj problemet që janë të kolosale të familjeve është tjetër gjë. Të gjitha mobilet shohim që keni nxjerr jashtë, në balkon. Llogaritet tashi që të kesh ti një koltuk në shtëpi. Është në 90 pont? Jo. Atëre uj kur është 1 metër, te mobilje ku pret. Minibar apo dhoma gjumi që ke të shtruar apo e more ku do të çosh dyshekun. Kjo është banesa e prindërve tuaj, si vjen ata? Ata vetëm që nuk kanë ç'a bëjnë, sepse është gjë e natyrës edhe kjo s'ka ç'a bëjnë. Ka ardhur dikush për ndihmë? Shiko, ndihmën, çfarë mund të më bëj mua në shtëpi? Më kanë ardhur, më kanë thënë, kam tërhequr baktit, çfarë ndihmë do i them, qartë tash unë dua ndihmë të marrësh në shtëpi për shembull na themeli, ta hedhësh në krah dhe ta nxjerrësh atje me ata, që ta kem të saktë. Ajo është ndihmë, ata kanë bërë të tyre, kanë thënë. Jo, faleminderit. Atëherë ku do të stregoni natën e sotme? Për prindrit do gjejmë ku. Prindrit tuaj kanë kaluar këtu natën? Ja ku është makina aty lart me gjithë mua. Që jam djali i tyre, janë detyrime. Dhe prindrit. Kemi 2 ditë. Tash do thuash ti për ti kur mund të lëvizësh. Po është baktia aty lart, ajo nuk rri vetëm. Makinat lëvizin tutje tu dhe je i detyruar shmang. Pra e kanë kaluar natën makinë? Po.